Për para pak kohë, ne patëm një ngjarje të rëndë, rrjedhjen e disa dhënave personale që lidhen me pagat e punojësve në Republikën e Shqipërisë. Një ngjarje që nga ato që kanë ndodhur në të gjithë vendet edhe më të zhvilluarat, por që na jep po ashtu dhe mësimin se nuk janë vetëm sulmet anonime kibernetike për cilave ne do të kemi do të jemi të mbrojtur, por janë dhe sulmet nga brenda prej personash të infiltruar, të paguar, qoftë edhe të papërgjegjshëm. Dhe prandaj unë vlerësoj shumë aspektin e marrëveshjes sonë që ka të bëjë pikërisht edhe me garancinë se kapaciteti dëmprurës i individëve do të jetë shumë më i reduktuar dhe se një sistem i tërë i rritjes së cilësisë burime njerëzore në të gjithë rrjetin e njerëzve që merren me shërbime digjitale në mbrojtje kibernetike do të vijë në funksion, ashtu si kundër do të vijë në funksion dhe programe të posaçme që eksperienca juaj i disponon për të siguruar se aftësia e cilëdo individi për ta penetruar sistemin të jetë shumë e kufizuar, pasi vetë sistemi do të jetë i tillë që do të ketë shumë mure mbrojtëse edhe nga ndërhyrja e individëve. Pra, është një lajm shumë i mirë, besoj unë, sot, edhe për ata që u lënduan padrejtësisht nga dalja e të dhënave personale dhe në një farë mënyre unë besoj se dalja e dhënave personale për pagat ishte një keqe që nuk erdhi vetëm për keq, si që do shte gjyshe ime, pasi të gjithë shqiptarët parë me sytë tyre një problem të cilin sot e kemi më të letë se dje që të adresojmë në aspektin e marrëdhënies ligjore dhe morale të shumë punëdhënësve me shtetin dhe me punonjësit, ashtu si kundër të gjithë qytetarët përjetuan edhe efektet negative të një sulmi mbi sistemin, çka e bën marrëveshjen e sotme, besoj unë edhe më të mirë se ardhur.